Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në Money Report, unë jam Genta Dobra, do të shohim së pari zhvillimet kryesore të ditës për te ekonomisë. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha thotë se arrestimi me forcë i Ilir Metës ishte i pashmangshëm pasi ai kundërshtoi forcërisht të nënshtrohej vendimit të gjykatës. Ministri thotë në reagimin e tij se kur policia merr në dorë një urdhër arresti, nuk ka asnjë alternativë tjetër veç se zbatimi të tij. Një ditë pas arrestimit të ish-presidentit Ilir Meta, e ngarkuara me punë ambasadën amerikane në Tiranë, Nancy Van Horn ka zhvilluar sot një takim me ministrin e Brendshëm Ervin Hoxha. Gjykata e posaçme ka lënë në burg ish deputetin Jurgis Çyrbia. Për të dhe të arrestuarin tjetër Ahmet Masha, gjykata ka pranuar kërkesën e SPAK për masën e arrestit në burg. SPAK thot se ish deputeti në 7 raste ka zbuluar akte të cilësuara sekret shtetror, ai shfaqet i lidhur me grupin që ekzekutoi Jan Prengën. Pas refuzimit nga gjykata e Romës, qeveria italiane ka miratuar dekretin e ri për zbatimin e marrëveshjes e migrantëve në Shqipëri. Ligji i ri përcakton se në gjatë do të mbërrinë vetëm emigrantët burra nga vendet e sigurta, të cilët kanë më pak gjasa të fitojnë të drejtën e azilit. Qeveria italiane ka ribër listën e vendeve që mund të konsiderohen të sigurta, ku nuk bëjnë pjesë as Bangladeshi dhe as Egjipti. Mirë, do ndalemi dhe do të shohim tani më gjërësisht zhvillimet nga ekonomia. Kreu i qeverisë ka paralajmëruar bizneset që do të përballen me penalitete të forta nëse nuk deklarojnë pagat reale të punojësve. Në një takim të radhës me përfaqësuesin e sipërmarrjes, Rama tha se bizneset po grabisin pensionistët. Ndërkohë tashmë nuk do të mund të bëjnë lojra as me fiskalizimin. Rama tha se do të përfshihet edhe inteligjenca artificiale për të zbuluar abuzimet që mund të kryhen nga bizneset. Ndjekim materialin. Deklaroni pagat reale ose do të përballeni me penalitete administrative dhe penale. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar bizneset që të mos abuzojnë me sigurimet pasi po grabisin pensionistët. Një problem shumë i madh që ne jemi shumë vendosur që ta adresojmë dhe të mos presim përmirësimin gradual, por të kërkojmë një përmirësim të shpejt. Në një adresim të shpejt. Por që dëshirojmë dhe besojmë që kompanit nuk do tjetë nevoja të vijen në presionin e masave të rënda administrative dhe me gjas dhe penale për grabitjen e pensioneve. Ndër të tjera, kreu i qeverisë tha se po punohet për të përdorur inteligjencën artificiale për të ulur kontrollet e inspektorëve në biznese. Dhe shumë shpejt do shikoni që truket me fiskalizimin nuk do funksionojnë më. Sepse ka dalë inteligjencë artificiale. Pra ka dalë një sy që kap çdo hile. Dhe të gjitha transakcionet do të kalojnë nëpërmjet atij syri. Dhe ai sy nuk është një sy si syri i inspektorit tatimeve. Syri i inspektorit tatimeve ka problemin që shef aq sa do dhe ka dhe një veti që nuk shef fare kur ti dit ta shkelësh. Vitin e fundit, skema e sigurimeve shoqërore ka pasur një përmirësim duke u shtuar me 300.000 kontribues, por përsëri, deficiti mbetet rreth gjysmë miliardi euro.
Mirë, vjetë kush nuk deklaron pagat, cënon punojnësit, cënon bugjetin, por edhe skemën e sigurimeve shoqërore, kështu deklaroi kryeministri Edi Rama në fakt në takimin sot me përfaqësues të biznesit, që duket se përveç thirrjes dhe kritikave të ashpra që pati ndaj tyre, për të cilën tha që është një lojë që duhet marrë fund, ishte edhe një lojë prezantimi i strategjisë afatmesme të të ardhurave që tashmë është hedhur për konsultim publik, ku padyshim një pjesë e rëndësishme, një shtyllë kryesore, është edhe lufta ndaj informalitetit e renditur tek ky dokument afatgjat, po themi për periudhën 2024-2027, për mondli ndër të tjera edhe futjen elementit të inteligjencës artificiale për të luftuar abuzimet që mund bëhen nga ana e bizneseve. I diskutojmë të çështje kryesore me zonjën Romina Radonshiq, eksperte për ekonominë. Mirë se erdhe në Mani Report. Sigurisht, informaliteti është një nga problematikat e evidentuara, pranuar tashmë dhe nga veçeveria, për të cilën duket se ka një reagim të ashpër, tone të ashpra, kritike të forta, penalitete të forta që mund të përballen bizneset. Kemi disa element që u përmendën sot, i nevojshëm reagimi për të ndërhyrë thirrja që bën kryeministri ndaj subjekteve, po themi, është një lojë që duhet marrë fund sa më shpejt. Është vërtet, në fakt kryeministri ka shumë të drejtë, pasi është një lojë që duhet marrë fund dhe në fakt deri diku është dhe evonuar se thirrja, kjo gjë duhet kishte ndodhur shumë vite më parë, se ne po shohim sot ditë ditës problemet që na sjellin në sistemin ekonomik shqiptar, sidomos në skemën e pensioneve. Ndërkohë që ne kemi pensionet më të ulta në rajon, por kemi nivel informaliteti dhe evazioni fiskal tepër të lartë, nën deklarime dhe patjetër që kjo duhet të marrë fund, duke qenë se dhe vetë punojësit po bëhen palë me bizneset për t'ju shmangur le theme tatimeve, po në të njëjtën kohë janë pikërisht këto individ të cilët kur në moshën që dalin në pension, ato ose nuk përfitojnë pension, ose përfitojnë më pension të pijshëm ose kanë probleme. Për shumë, nëse hedhim një shikim nga e shkuara, shohim që së fundmi janë rritur ato individi cilë dalë me pension të pjeshëm, rritja është diku të rreth 50%, që dhe thot që është alarmante fakti që Shqipëria dhe si pare 20 vitesh, akoma kemi një informalitet të lartë dhe një evazion fiskal të lartë që duhet marrë fund pasi dëmton ekonominë familjare në të ardhme, në parë në perspektive në të ardhmes, dëmton qeverin pasi nuk kemi të hyra... Duke rritur barën për buxhetin e shtetit? Po, është një barë, sepse, si shtatë dhe vetë kryeministri, në fakt, një katërt e buxhetit shtetit shkon për skemën e pensioneve. Dhe nëse do të kishim një formalizim të tregut, nëse do të luftojmë me kohë evazioni fiskal dhe informaliteti, atëherë unë mendoj që vetë skema pensionit do të merrte frymë dhe nuk do të kishte ndoshta edhe nevojë për marrjen e një pjese të buxhetit shtetit për t'ia dalë pra dhe për të krijuar indeksimet që bën çdo vit, por jo vetëm indeksimet, por dhe vetë shpërndarjen e pensioneve nga vetë skema pensione. Kemi gjithmonë një debat që bëhet në fakt në raport me rajonin sa i takon nivelit të pagave. Ajo e nënvizoi dhe kryeministri Rama sot që vjen kjo edhe për shkak të nën deklarimit që bizneset bëjnë. Pra, kemi të bëjmë me këtë fenomen që renditemi ndoshta her pas herë edhe poshtë rajonit pikërisht për shkak të dy bilanceve që operojnë bizneset. Po, është të vërtet, në fakt, në Shqipëri vërehet, si që pa dhe nga dalja e pagave pare disa kohësh, ku kemi një nën deklarim të pagave, e cila në fakt këtu bie, duhet ta them që bie në dakord, punëdhënësi me punëmarrësin për të bërë një gjë të tillë, pasi nuk mund të bëhet vetëm, ndërkohë që jemi në një moment ku dhe vetë ne punojësit, dhe nëse një sektori privat na ofron një mundësi të tillë për atë nën deklarimit të pagës, vetë ne punojësit duhet të kuptojmë që është shumë e rëndësishme që ne të deklarojmë pagën tonë reale, se vërtet në të tashme, pra aktualisht në mund të marrim sasi parash duke u shmangur tatimeve dhe sigurimeve, por në të ardhmen ne nuk kemi një të ardhmen të sigurt. Dhe më pas do të jemi në ato kushte kur pensioni ynë do të jetë i pamundur për të rimbursuar apo për t'ia dalë në fund të muajit, e më pas do të jemi ne ato, pra në të ardhmen, të cilët do të vuajmë me një ndoshta edhe nga një varfëri relative për shkak të nivelit të pensionit të ulët. Pra duhet të ketë një luftë ndaj informalitetit për të ndalur te sektorët më me risk.
U evidentuan edhe gjatë takimit të sotëm, nuk është më tashmë diçka e re edhe nga strategjia që harton, po themi, e drejtoria e përgjithshme e tatimeve her pas here duke listuar turizmin, ndërtimin, po edhe tregtin, si nga tre fushat ku ka nën deklarim të pagave të evidentuara dhe letrat që tatimet dërgojnë tek to sipërmarrje. Ka sektor të tjerë ku kemi shmangje, po themi, kemi mungesë deklarim jo real të pagave? Në përgjithësi, mund të ketë dhe sektorët të tjerë, por sektorët që janë evidentuar janë sektorët më me risk, madje jo vetëm më me risk për pjesën e nën deklarimit pagave, por më me risk edhe për shkak të informalitetit. Marrim rastin e sezonit turistik, ku një pjesë e mirë punoi dhe mund punoi edhe në, në tregun informal të punës, duke marë, le të themi, një pagë më të lartë në dorë dhe duke mos e deklaruar fare. Kështu që sektori i ndërtimit, sektori i turizmit dhe madje edhe disa sektorë të shërbimeve kanë nën deklarim të pagave. Por problemi më i madh është tek fakti që ne jemi akoma në 2024, pra rrugës do jemi rrugës drejt Bashkimit Evropian dhe akoma kemi një nivel informaliteti të lartë, e cila nuk duhet të ekzistojë. Dhe kjo, si që tham, nuk bëhet vetëm me vullnet të individve, por, apo me të gjitha aktorëve, por kjo duhet kthehet në një kulturë të rinjt dhe të gjithë individet të cilët, madje dhe sektori privat, sepse ai patjetër që është pjesë e formalitetit të sektorit dhe vazonit fiskal, duhet të kuptojë që ka ardhur momenti që ne të shmangemi sektorit informal të punës, të shmangemi vazonit fiskal, sepse në të ardhmen do të na kushtojë më shumë ky evazion fiskal dhe ky informalitet, sepse një nga elementët që vetë qeveria e shikon si të udhës është de fakti, sepse dhe si pas kapitëve të Bashkimit Evropian, ne duhet ta luftojmë informalitetin dhe evazionin fiskal. Pra duhen hapa konkret, sidomos gjatë kohës që jemi duke diskutuar edhe grup kapitujt, për themi, në procesin e integrimit evropian. U përmend si një element mjaft i rëndësishëm përfshirja e inteligjencës artificiale për procesin e fiskalizimit, po ashtu edhe për të evidentuar, po themi edhe abuzimet të tjera që mund të kryen bizneset, sa mund të ndihmojë përfshirja e këtij elementi në proces? Unë mendoj që inteligjenca artificiale dhe ato kontrollet bliz do të ndihmojnë dhe në një farë mënyrë do të jenë edhe një lloj presioni që vetë sektori privat i shmanget evazionit fiskal dhe informalitetit. Kështu që mendoj që hapa të tillë kanë ndjekur dhe vende të tjera që kanë pas nivel informaliteti dhe evazioni fiskal, kështu që dhe për ne do të ketë një menaxhim risku, një mirë menaxhim risku dhe nga këto faktorë të tjerë, siç janë kontrolli i blisë dhe inteligjenca artificiale. Por si saktë kërkohet dhe një vullnet nga vetë sektori privat dhe vetë punonësit, për shembull, të rinë duhet kuptojnë që nuk duhet të jenë pjesë e tregut informal të punës, sepse ato në të ardhmen do ta kenë pamundur të mbrojë të drejtat e tyre si. Zonjëra Don Shish, po në fakt pse ndodh kjo nga ana bizneseve? E shohin si kosto? Nën deklarojnë më pak, pra operojnë me dy bilance pikërisht për këtë arsye. Pse ndodh? Pse vjen? Unë mendoj që sektori privat e shikon si kosto dhe mendon se duke i ofruar, duke krijuar këtë nën deklarimin, do t'i ofrojmë shumë punojësit dhe punojësit do të naqet më aq dhe do të ketë mundësi që në të ardhmen mos ketë, domethënë nuk do të mund të rrisi pagën për një periudhë afat të shkurtër, pasi punojësi është i kënaqur. Po mendoj që pjesa më e madhe e bizneseve e bëjnë këtë për të ulur kostet e tyre, se siç e dimë që paga është një kost, është shtesë tek le të themi bila, tek pasojë financiare e vet biznesit. Por në të njëjtën kohë është kthyer dhe në një lloj kulture. Pra ne si vend nuk mbajmë një vend që paguajmë taksa, ne jemi një vend që akoma nuk e kemi atë edukimin financiar që ne duhet të paguajmë taksa, sepse në mënyrë ndoshta direkte jo, po indirekte, ne do të marrim disa benefite të tjera që do të ketë ndikim në jetën social-ekonomike të vendit dhe pikërisht edhe në tona. Për të mbetur tek proceset automatizuara, fiskalizimin e përmendëm edhe pak më herët, ka sjell po themi një lloj formalizimi, sepse në fund fundit ishte edhe ky qëllimi. Është vërtet që fiskalizimi ka sjell formalizim, për shkak se me faturën në dorë mund bëhenin manovrime, ndërkohë që fiskalizimi nuk ta lejon një gjë të tillë, kështu që fiskalizimi është një hap i mirë si i cili ka krijuar një qartësi dhe një lehtësi nga ana tjetër edhe për administratën tatimore për të kryer kontrole pa pasur nevojë të shkojë pra në një biznes apo në një tjetër, por mund të kontrollojë online çfarë ndodh me çdo biznes. Sot u bën, u paraqitën po themi në kuadër të kësaj thirrjes që të kemi deklarim të pagave, ishte edhe një lloj prezantimi strategjisë afatmes, me disa nga masat ne i përmendëm, edhe evidentimi të sektorëve me risk,
po pashtu edhe instrumente dhe element të tjerë. Çfarë duhen marë parasysh në vijim, për të mos pasur, po themi vetëm ngritje task force-ash që operojnë vetëm për një periudhë kohe, po që tjetë një plan i strukturuar, ku duhet fokusohemi? Në luftën ndaj informalitetit, veçanërisht te pagat për cilën po flas. Unë mendoj që kryesoria është lufta ndaj informalitetit, sepse tregu i punës ka shumë probleme, dhe problemet e tregut të punës më pas shfaqen edhe në probleme në skemën e pensionit, siç e dimë ne që është një skemë e cila ka shumë probleme, edhe pse përflitet që indeksimet nuk janë të një niveli të lartë, por dimë që indeksimi ka një llogaritje fikse dhe nuk mund të rritet më tepër se ç'është thot llogaritja. Problemi kryesor pra është tregu i punës. Nëse ne do të krijojmë kushte që tregu i punës mos ketë informalitet, por dhe sektori privat mos bëj evazion fiskal tek problemi paga, atëherë do të kemi një lloj frymarrje. Sektorët të cilët, siç tham, sektorët me risk dihen, por kjo nuk do të thotë që edhe vetë këto janë disa sektorë që kërkojnë një lloj ndihme. Ndoshta ndihmë në aspektin financiar, në aspektin fiskal ose ndoshta në aspektin e likuiditetit. Për shembull, rasti eksportuesit në këtë moment ndodhen në vështirësi. Ne dimë shumë që shkak të nënshmimit të fortë që euro ka pësuar në kushtin e euros. Kështu që nga një anë shteti mund të ofrojë kontrol dhe blitz etj. Për të sistemuar tregun e punës, po nga ana tjetër mund të jetë mbështetje për disa sektorë që janë në nevojë. Pra, duhet të jetë mbështetje me qëllim që dhe ato biznese të cilët krijojnë shumë vende pune, por më tepër krijojnë edhe një performancë mirë për bilancin tregtar, të kenë mundësi që t'ia dalin, sepse kanë vite që eksportuesit po operojnë me marzhe fitimi të ulta, nuk kanë mundësi të rrisin pagat për punonjësit e tyre, nuk kanë mundësi të bëjnë investime etj. Pra, qeveria do të jetë njëkohësisht dhe kritike për gabimet që bën vetë biznesi dhe patjetër të ndëshkues atë ku duhet, por nga ana tjetër do të jetë mbështetëse. Po artikuluan fakt sot që kjo mas me penalitete nëse ka abuzime dhe shkelje, siç vetë profesorët e qeverisë deklaruan që mund të ketë edhe masa subvencionuese për sektor të tjerë, po themi që janë të prekur nga një faktor apo nga një tjetër. Uroj që t'jen pikërisht eksportuesi, sepse ato kanë, le themi, rreth 2 vite që kërkojnë ndihmë që të mos lëvizin kapitalin e tyre në vende ku ka më favorizim për çështjen e erës më tepër. Kështu që uroj që t'jen eksportuesi një nga sektorët ku të mbështeten nga qeveria, pasi vërtet ato në këtë moment e kanë nevojë. Do të shohim në fakt se çfarë do sjell, do diskutohet më gjithësisht edhe strategjia nisur edhe nga komisioni, por më pas do të kalojë edhe në parlamentin e Shqipërisë. Ju falenderoj shumë që ishit sot në manerë. Mirë, shikues nderuar, mbetemi në fakt tek bizneset dhe flasim për kreditimit, pasi ato, veçanërisht të sektorit të turizmit, kanë kërkuar më shumë kredi për të investuar. Megjithatë, miratimi i huave nga banka ka qenë më i ulët pasi kanë shtrënguar kriteret dhe kushtet për dhënien e kredive ndaj biznesit, duke kërkuar dhe pasqyrat financiare të tyre. Bankat kanë forcuar kriteret, po themi, për dhënien e huave sa i takon individeve për kredit konsumatore, por dhe ato për banesa. Kompanit kanë kërkuar më shumë mbështetje financiare për investime. Banka e Shqipërisë ka publikuar një analizë mbi kreditimin ku theksohet se rritja e kërkesës për kredi ishte e pranishme në të gjitha segmentet e madhësisë së biznesit, si në financimin e investimeve, ashtu edhe në financimin e nevojave afatshkurtra për likuiditet. Në gjykimin e bankave, përmirësimi më tejshëm i tablos makroekonomike ka nxitur kërkesën për kredi për të dytin tremujor me radhë. Po ashtu, në gjykimin e bankave, niveli i përgjithshëm i normave të interesit dhe treguesi i besimit mbështetën zgjerimin e kërkesës për kredi. Por pavarësisht kësaj, shkalla e miratimit të kredive për bizneset u raportua më e ulët në tremujorin e tretë. Faktorët që sollën një raport më të lartë të kredive të refuzuara për bizneset ishin politikat e bankave lidhur me kolateralin dhe pasqyrat financiare të bizneseve. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, totali i kredisë ka arritur në 812.3 miliard lekë në gusht të vitit 2024, me një rritje prej 12% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kërkesa për kredi e bizneseve pritet të rritet edhe më tej në tremujorin e 4 të vitit, duket se ecuria e turizmit ka nxitur më tej bizneset që operojnë në këtë sektor të shtojnë investimet. Po ashtu edhe standardet e kreditimit për individët u shtrëngua në tremujorin e 3 të vitit 2024 si në kredit konsumatore,
ashtu edhe në ato për blerjen e banesave. Propozimi i Ministrisë së Turizmit për të subvencionuar punonjësit sezonal të kësaj industrie dhe në muajt i jashtë sezonit është mirëpritur jo vetëm nga punonjësit, por edhe nga bizneset. Për operatorët turistik, kjo nis do të zgjidhë problemin e fuqisë punëtore duke siguruar staf për gjatë gjithë vitit, jo vetëm në sezonin veror. Propozimi i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për të paguar punonjësit sezonal të kësaj industrie dhe në muajt jashtë sezonit është mirëpritur nga operatorët turistik dhe punëmarrësit. Për operatorët në Durrës, kjo është një nismë shumë e mirë pasi ndihmon që personelin ta kenë në dispozicion dhe të kualifikuar. Të drejtë, kjo është një nismë shumë e mirë që mendoj që pak të hyn fuqi kjo nismë do zgjidhë një herë përgjithmonë problemin e fuqisë punëtore në turizëm. Pra, në këto momente që po flasim, gjithë hotelet e Durrësit, ose po themi gjithë zona turistike të Shqipërisë, kam pasur një problem, sepse puna në turizëm është konsideruar si një punë sezonale, dhe nga momenti që kjo punë nuk dohet më sezonale, dohet një punë fikse, dohet dhe një punë e preferuar për gjithë, po themi, punojësit që duan punojnë në turizëm. Ata që kanë më shumë interes në zbatimin e kësaj nisme janë punojësit e sektorit të turizmit. Gjergji Plasa është një nga studentët e shumtë që punojnë prej vitesh në industrinë e turizmit. Për të punësimi sezonal ishte një zgjidhje, por vështirësitë nisnin në momentin kur shkëputej marrëdhënia e punës. Si thua që shikoja këto punë i fjalë vetëm si punë sezonale, por tash fal nismës që ka po merr qeveria, është një vendim më të mirë që qeveria mund të ketë marrë ndonjëherë, duke dhënë suportin maksimal për studentët, edhe duke bërë të mundur që ne të angazhojmë më shumë si nga ana profesionale, por duke na dhënë një suport të madh për universitetin. Për punonjësit e sektorit, por edhe operatorët turistik, propozimi i përfshirë në strategjinë e re të turizmit 2024-2030 duhet bëhet realitet sa më parë. Prej kohësh Unioni Turistik Shqiptar dhe Shoqatat e Turizmit e kërkonin një nismë të tillë nga qeveria, pasi vitet e fundit ky sektor është përballur me një mungesë të vazhdueshme të fuqisë punëtore. Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike zhvilloi takimin e parë me Qendrën Europiane të Ekselencës kundër kërcënimeve hibride pas antarësimit të vendit në këtë organizatë. Drejtori i autoritetit Igli Tafa tha se ajo që përfiton Shqipëria është krijimi i një kanali komunikimi për të ndarë dhe menaxhuar kërcënimet që tashmë nuk kanë kufi. Ndjekim një pjesë të fjalës së tij. Shqipëria është bërë tashmë antarja e 36 e iniciativës së Qendrës së Ekselencës për kërcënimet hibride. Përfitimet që ka direkt vendi jonë konsistojnë në marrjen e ekspertizës nga të gjitha shtetet lidhur me sulmet tashmë hibride. Sulmet hibride janë sulmet format e reja, po themi, të goditjeve, të cilët ka një ndërthurje të pjesës së asaj që quhet lufta tradicionale dhe asaj që ka të bëjë me luftën e padukshme teknologjike si pasoj e penetrimit të digitalizimit kudo në vendet tonë, po në gjitha vendet e botës. Kështu që padyshim ajo që përfitojmë ne si vend është marrja e kësaj ekspertize dhe kësaj eksperiencë nga të gjitha vendet antare, krijimi një kanali komunikimi midis nesh për të ndarë kërcënimet të cilët tashmë nuk kanë më kufi, propaganda, disinformacioni, sabotazhi i cili mund të vijë nga gjitha drejtimet dhe nxitja e trajnimeve për të përballuar këtë lloj qasje të re që lidhet me mënyrat se si mund të goditet një vend si nga ato që quhen aktor shtetror, por dhe jo aktor shtetror. Mire, kemi ardhur në fund të Money Report edhe për sot. Të tjera zhvillime i ndiqni edhe duke klikuar në faqen tonë zyrtare abcnews.al, po ashtu informoni në Koreale dhe në Valet Radios në frekuencë 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, pas pak do t'jeni me kolegen Jeta Kasemi.